Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Me kënd po flasim? Ilmi Kasratin. Po, zotri Ilmi, cili është problemi? Është problemi nga Prizreni Pathiri, Po, si ka mundësi me ardhë këtu të përmendorja e Skënderbeut për balë, po, na këtu jetojmë me një banesë, do më thonën, po. që 3-4 muja, një vita, e kanë mush plot ku ish Benofi, me të simbetërina, do më thonë, vjetra. Po, kanë hudhë po me ndonë mobilje, shtret të gjëra tila. Mobilje të shtret në atë vjetër, si ndërtimin, mbetërina, veç me orë me paj herë, është për që ditë. Këtu jenë Po, madhë familje, që thonë dy ndërtesa, rrëth, me mbetërina jena të jetu. po, a më tregon sakt emrin e rrugës, zotri Ilmi? Për ku po flasim? Veç të përmendorja Skënderbeut, tu të Te përmendorja. Kua Djeg, Benofi Kua Djeg, Po, ose mas abet, se rrugën ty se di. po, ju kuptoj. Po, falenderoj zotri Ilmi. Do të atrasim dikën nga Rruga jam kompania. është e Jonit, rruga jam e Jonit është, po mrapa kësaj rrugës dhe më thonë janë ato shijen, ato për aeroplanit. Po, ju kuptoj. Të falenderoj për telefonatën zotri Ilmi. Do të flasim me dikën nga kompania që është përgjegjëse për atë zonë, edhe të paktën me dalë me i largua, po si qëndron me këto planifikimin, pse nuk janë largu. Falenderoj shumë për raportimin. Ju falenderoj juve. Gjithashtu. Dhe, pra, gjatë tilla kemi pasur pra anketë